Shumë e bukur, faleminderit shumë. Këtë recetë e gjeni në YouTube-n time, këtë qenë underscore, di juan, linkun e keni në TikTok, linkun e YouTube-s, Instagramit e keni në TikTok. Faleminderit shumë për lloj ka lloj, është për bleft. This is homemade bread. If you have any question for the food,